Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit dhe forca të shumta të policisë kanë zbarkuar në Shirokë, por për të mësuar më shumë kam Todor Gjergën në këtë lidhje të drejtpërdrejtë. Todor, përshëndetje. Çfarë po ndodh në Shirokë? Përshëndetje Esmeralda, atëherë që nga ora 7 e mëngjesit të sotëm, forcat e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit në bashkëpunim me ato të Bashkisë së Shkodrës, por dhe me asistencën e grupit të shqiponjave, pra kanë ndërhyrë në zonën e Shirokës, ku si shihet pas kravëve të mi, ditën e sotme kanë nisur punën për prishjen e objektit të dytë, bëhet fjalë për një lokal ndër më të njohurit në qendër të qytetit të Shkodrës, i cili më parë ishte lajmëruar dhe paktën nga timi i inspektorëve të Bashkisë së Shkodrës ka raportuar që ka pasur problematikë se takon gërryerjeve që ka bërë në liçenin e Shkodrës, por dhe se takon leve mjedisore të cilat paktën sipas burimeve që kam nuk kanë qenë të respektuara. Këtë e pamit live në fakt Esmeralda që vinë nga Shiroka, teksa duket që në masa të shumta të policisë së Shkodrës, por dhe asistencës të grupit të shqiponjave ka nisur shëmbja pra e lokalit në qendër të Shirokës. Ky është lokali i dytë i cili është ndërhyrë nga forcat e IKMT-s së Tiranës, ndërsa në total në zonën e Shirokës mendohet të jenë 8 objekte të cilët janë lajmëruar për të bërë lirimin e hapësirave pasi do të ndërhyhet për shkak të paligjshmërisë së tyre në ndërtimin në territor. Në fakt fillimisht ka pasur edhe rezistencë nga banorët dhe pronarët e objektit, ndërsa më pas komunikimit me forcat e policisë është bërë mundur që edhe të ndërhyhet pa pasur rezistencën e tyre. Ata janë lajmëruar dhe në fakt edhe në momentet që po flasim, ku bëhet mundur të shpëtojnë çfarë të munde nga objekti duke nxjerrë karrige apo mjetet e tjera, si shihet dhe nga pamjet, ndërsa duhet thënë që ky aksion paktën për ditën e sotme nuk dihet nëse do shtrihet edhe në pjesë të tjera apo do të jetë i fokusuar vetëm në objektin që po shihet tashmë në pamje. Janë vetë pronarë që po heqin material. Po, Esmeralda, në fakt pamje që më shenjë janë vetë për nërë të cilët për largojnë që fatë mundën nga objekti, pasi fillimisht është bërë rezistencë, po më pas është arritur dakordësia dhe po mundohen të shpëtojnë që fatë mundën në branda objekti që shënë në këto momente. Në fakt, të paktën, Esmeralda, më ndohet që janë 8 objekte në zonën e Shirokës, të cilët pritet që të kenë të njëjtin fat për të shëmbën, ndërsa për më së një javë ky aksion ka nisur në të gjithë bashkinë e Shkodrës, më pak i raportuar edhe për zonën e Thethit, e cila ka të paktën 10 objekte të cilat mendohet që do të ndërhyhet, por siç kemi raportuar dhe nga çafatorë, ka pasur reagim nga banorët, të cilët kanë bërë të mundur që forcat e IKMT-së të kthehen pas dhe ta zhvendosin aksionin për një moment të dytë. Paktën mendohet që në zonën e Shirokës janë edhe 6 objekte të tjera që pritet që të ndërhyhet për shëmbjen e tyre, por ditën e sotme duket se aksioni është i fokusuar vetëm në objektet që ndodhet live. Pra, kanë qenë lajmëruar më përpara këto objekte pronarët e tyre, Todor? Paktën nga jetë qëfar kam arritë të mësoj, Esmeralda, që objektet kanë qenë të lajmëruar prej ditësh, pasi IKMT ka më shumë se një javë në qytetin e Shkodrës, ku po kryen verifikime në terren, por dhe po ndërhyhet. Një ditën e djeshme është përfunduar ndërhyrja në një tjetër objekt i cili nuk ka qenë objekt i shfrytëzueshëm, por ka qenë vetëm objekt të vendosur në kolona, një objekt 3-4, ku është bërë shembja e tij, ndërsa ditën e sotme po ndërhyhet në këtë objekt i cili siç e theksova edhe pak më parë, ka qenë ndër objektet të cilat ka pasur më shumë fluks gjatë zonës së verës, por në një sër, duhet të thënë në fakt në një sër emisioni investigative, por në një sër shkresash nga policia e Shkodrës, nga inspektorati i IKMT-së së Shkodrës, ka pasur shkelje të raportuara ndaj këtij objekti dhe me sa duket ka ardhur momenti që të ndërhyhet ditën e sotme. Siç e thash, në fillim ka pasur edhe rezistencë nga familjarët, ndërsa si shihet tani dhe nga pamjet po bëhet nga vetë ato largimi i një pjesë të objekteve të cilët më të shpëtohen, objekteve të biznesit për të lejuar më pas të ndërhyrjen e fatrome, e cila do të bëhet
dhe shembjen e plot të këtij objekti dhe paktën me informacionet që kam do të bëhet dhe gërmimi për rikthimin në vendin ku ishte më parë edhe shtrati I liçenit të Shkodrës I cili është mbushur me inerte për të bërë mundur për të vendosur një pjesë tjetër të karrigave dhe për të shfrytzuar për objekt biznesi. Paktën këto janë informacionet që kam deri në këtë moment. Mirë Todor. Ky aksion pritet vir gjatë gjithë ditës së sotme por edhe në ditët e vijim deri në finalizimin me sukses dhe ndoshta pjesa fundit e përmbyllëse do të jetë ajo e thesit ku të paktën paraprakisht janë të menduar që janë 10 objekte të cilat u shuar në komunikimi për të shëmbur për shkak të paraqesës dhe ndërtimit në ambiente të papërshtatshme ndërsa pritet se si do të vijohet pasi duhet thënë që ka pasur një takim me banorët e thesit nga kryebashkiaku Benet Beci ku ka pasur diskutime rreth mënyrës së gjetjes së një rruge për të mos lejuar prishjen e këtyre objekteve për arritjen e një marrëveshje Por ajo që mund të themi në këtë moment është që është një urdhër I prerë në të gjithë parkun kombëtar të thethit ku është ndaluar që të ndërtohet qoftë edhe një si themi një tull e vendosur do të jetë direkt e shëmbur paktën nga urdhri I prerë që ka pasur nga kryebashkiaku I Shkodrës për zonën e thethit. E kuptoj. Gjithsesi turizmi nuk zhvillohet dot pa pasur edhe ambient akomoduese. Kjo që nuk shkojnë bashkë me njëra tjetrën të dyja. Todor, falenderoj shumë.